Брате, перендив. Тале зошпа. Јо ќе таа да шпошт. Амен. Брате, сам си не на криој. Амен. Брате, сам си окурнејшим да втекор на макате тона. Дргој, сине бек. Unë gjilli si pas gjoni, zot ju bekoft. Por të në liruar nga më kapë, shumë njerës predikojnë një zot që është i mirë, që falë, e në është e vërteto njerës që zot i është i mirë. Zot i ti të falë, a zot i falë atë që kërkon falje, edhe nuk jeton më në gabimin e vetë. Amen. E rëndia ka fuqi, të të liroj, nga shto më kapë, sepse më kapë i zot e rëndia në pipër, si rog, si pak, ka vdekje. Amen. Kushto që jeton në mëkat, si rog do të marri vdekje. Po kushto që jeton në bindje me Perëndin, si rog do të marri jetën e përjetshme. Atë jetë që askush nuk mund t'ja heqë më. Amen. Ju lutemi në dashurinë e Perëndis që sot ju të mendoni për këtë lajm. Se ndoshta nesër nuk do të keni më mundësi ta dëgjoni. Sepse ne që besuam në Zotin, e premtojmë në premtimet e tia, Zoti tha që unë do të kthehem të rëmbej të dashurit e mi, kishën time, edhe kur kisha Perëndis të jetë rëmbyer nga kjo tokë, Halleluja. Asnjë njeri nuk do të ketë më mundësi të pendohet për mëkatin, sepse dashuria Perëndis nuk do të jetë më mi njerëzimi. Të dashur vëllezër dhe motra, jemi këtu në qytetin e Beratit, duke predikuar Ungjillin. Ka shumë njerëz që dëgjojnë, shumë njerëz që marrin edhe literaturën, janë shumë të interesuar. Faleminderit Perëndis për këtë hapje të zemrave të këtyre njerëzve. Të lutemi që fara e Perëndis të mbillet në këto zemra. Lutuni për ne, Zoti të na përdor akoma edhe më shumë. Ta kërkoj Perëndin derisa ai mund të qendet. Ungjilli i Gjonit, zonj, është është marr nga Bibla, nga është një pjesë e Biblës. Lexojeni zonj dhe bëni pashë me Perëndin para se të vdisni, sepse të gjithë njerëzit do të vdesin. Po kush ka Krishtin do të shpëtohet, kush nuk ka Krishtin do të vëjë në ferr. Data të mundi, kush jam unë? Po. Unë qësh në 5 vjeqe kanë dajtën të gjitha kishën. Pa. Erdi demokracia të gjithë Shqiprin i kam bredhë gratë me autobus 50 vende. Po, zonjë, po. Unë i kam bërë, jam besimtare madhe. Po, kjo nuk në shpëton, zonjë. Do të pranojmë Krishtin brenda në zemrën tonë. Krishtin, vemine. Zotë ju beka. Me gjitha të... Lutju Perëndis, sepse Perëndia nuk është në vende të shenjta, po Perëndia është frymë dhe gjendet edhe këtu midis nesh që jemi duke folur. Zoti ju bekoft, edhe lexoje Biblën. Amen. Dëshironi një ungjill sipas Gjonit? Më falni se unë jam pak e ngarkuar. Zoti ju bekoft. Kjo është marrë nga fjala e Perëndis, nga Bibla. Lexojeni sepse neve duhet të bëjmë paqe me Perëndin para se të vdesim. Të gjithë njerëzit do të vdesin një ditë. Por kush ka Krishtin? Ja, shikon çfarë thotë kjo parull thotë Jezu Krishti vdish në krysh që të shpëtoj ty. Po kush e pranon këtë dhuratë do të shpëtohet. Kush e refuzon do të dënohet sepse është ai që nuk po e pranon Perëndin. Perëndia e dha birin e tij për të gjithë njerëzimin, nuk e dha për disa po edhe për disa jo. Megjithatë, njeriu është ai që duhet të vendosë, ta pranoj këtë dhuratë apo ta largoj. Dhe unë dëgjova që është një kishë ungjillore këtuja, pak më poshtë, që është uji i gjallë quhet. Mund të shkoni atje, atje ka vëllezër dhe motra si neve, që mund t'ju shpjegojnë më shumë për ungjillin. Vetë edhe sot më kjo. Sot është e hënë, zakonisht ata mbliden të djelave nga ora 10-11, këshu mbliden bashkësia, ne i themi bashkësi, sepse jemi të gjithë të mbledhur së bashku, edhe adhurojmë Perëndin. Zot ju bekoft, gjithë të mirat. Aleluja. Aleluja. Dashurinë e Perëndisë. Ato dashurinë që njeriu nuk e meriton për të qenë i mëkatar.
Alleluia. Grazie Padre. Alleluia. Tani të dashur vëllezër, unë do ta mbyll sepse është shumë e vlefshme koha edhe momenti që të shpërndaj literaturat këtyre njerëzve. Falenderoj Zotin dhe njëherë që jemi këtu, është një privilegj i madh që Perëndia na ka zgjedhur për të na përdoru për lavdin edhe për përhapjen e fjalës së ti. Lutuni për ne, kemi shumë nevojë që të na mbështesni në lutje, edhe pse nuk jeni këtu me ne, e di që frymërisht jeni me neve. Lutuni edhe Zotit ju bekoj. Tani është një grua që është duke më pyetur, tani unë po e mbyll, edhe shpresoj që kjo fjalë të bëj të vë rënj në zemrat e këtyre njerëzve. Zoti ju bekoft.